Unë mendoj që qytetarët e Republikës së Kosovës janë lodhur nga kaosi, janë lodhur nga përçamjet, janë lodhur nga narracioni do të thotë se kush është më serb, kush është më Vučić, kush është më Radojčić, dhe qytetarët e Kosovës janë të interesuar në stabilitet, janë të interesuar në përbashkim, janë të interesuar në vende të punës, në mirëqenie sociale, në mirëqenie ekonomike, në marrëdhënie normale me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe shqiptarët në Kosovë ka marrë malli përfitore diplomatike edhe të Kosovës në arenë ndërkombëtare. Dhe për të gjitha këto, garantuesi vetëm është Bedri Hamza dhe është Partia Demokratike e Kosovës. Prandaj me 28 dhjetor ne besojmë shumë që Bedri Hamza do të zgjedhet i pari dhe ai do ta formojë qeverinë. Këto vija të kuqe të cilat lëvizja vetëvendosje i ka vendosur ndërmjet partive shqiptare, po edhe të popullit shqiptar, duke suspenduar logjikën, duke injektuar inatën, duke injektuar përçamjet. Këto vija të kuqe ne dëshirojmë të largojmë, të krijojmë një përbashkim të shqiptarëve, një front të shqiptarëve, dhe këto vija të kuqe të vendosim me Serbinë, po jo ndërmjet shqiptarëve. Kjo është logjika e Partisë Demokratike të Kosovës, kjo është logjika e Bedri Hamzës. Prandaj me partitë shqiptare PDK nuk ka vija të kuqe. Ne kemi vija të kuqe me Serbinë. Sa i takon zotit Limaj, kryetari i PDK zoti Bedri Hamza ka bërë të qartë që rruga për integrim në Partinë Demokratike të Kosovës shkon përmes selisë së partisë dhe jo përmes parlamentit. Prandaj, kushdo që të rikthehet në Partinë Demokratike të Kosovës mund ta bëj pas zgjedhjeve nacionale dhe ajo rrugë dihet përmes zgjedhjeve në për çdo lagje, në çdo qytet deri te kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës. Pra rruga shkon përmes selisë së partisë dhe jo përmes parlamentit. Po ne kemi bë tashmë qëndrimin e qartë që ka qenë një kohë tepër e shkurtë për me organizu një proces të integrimit, siç e thash, për me organizu zgjedhje të brendshme në Partinë Demokratike të Kosovës, nga nëndega në fshatit tim deri te kryesia e partisë. Dhe në mungesë të një procesi të tillë, unë mendoj që do të ishte shumë e ngutshme nëse ne do ta bënim tani në prag të zgjedhjeve. Unë mendoj që për herë të parë në këto 5 vite, Partia Demokratike e Kosovës do të jetë në gjendje që të zgjedh vetë partnerin e koalicionit dhe jo dikush tjetër. Dhe duke qenë kështu, duke qenë fitues i këtyre zgjedhjeve, duke pas dominim në Parlamentin e Republikës Kosovës, ne shumë më shumë njihemi rahat dhe më mirë me partitë të siç është Lidhja Demokratike e Kosovës, AAK, dhe partitë tjera jo serbe, sesa me lëvizjen vetëvendosje. Të gjitha vendimet që janë për përmirësimin e qytetarëve të Republikës Kosovës janë vendime të mira, por ato nuk duhet të jenë vetëm të njëhershme. Vendimet duhet të jenë në mënyrë konsistente. Prandaj vizioni Bedri Hamzës e parasheh që mos të ketë lëmosh, po ketë ngritje të paga mbi 50% në gjithë sektorin publik, që një policë që sot e merr një pagë do ta merr me Bedri Hamzën 50% më shumë, do të ketë sigurim shëndetësor, do të ketë sigurim jetësor, do të ketë ushqim të dinjitetshëm në mënyrë që të ballafaqohet me sfidat e sigurisë. Pra ky është dallimi mes një ish kryeministri i cili në prag të zgjedhjeve lëshon para për qytetarët dhe një kryeministri i cili mbështetjen e qytetarëve shen në mënyrë konsistente afatgjate. Unë mendoj që tashmë e kemi parë që bllokada vetëm çon në stagnim, në pasiguri, në mungesë të perspektivës, në mungesë të zhvillimit ekonomik, në ngritje të çmimeve dhe në Kosovë nuk është interesuar askush në kaos, askush në mungesë të parashikueshmërisë, të gjithë janë për një qeveri normale që i adreson sfidat e brendshme dhe të jashtme. Prandaj me 28 dhjetor, qytetarët e Republikës së Kosovës do ta votojnë Bedri Hamzën, i cili ka vizion për transformim edhe ekonomik, edhe shoqëror, edhe politik, edhe diplomatik të Republikës së Kosovës.